Edi Rama po bën gjithçka publikisht. Unë nuk po them se s'po ndan para, po këto që po i bën përveç ndarjes parave, këto janë më të rëndat që mund të bëj. Çfarë po bën? Ky po forfakton se don të kontrolloj rezultatin e zgjedhjeve. Dhe si nëse një qeveri fakton se do të kontrolloj rezultatin, ajo s'do të bëj zgjedhje. Kjo është e vërteta. Si do i rezistoni kësaj? Absolutisht do i rezistoj me të gjitha mjetet e një mosbindje civile, e një vendosmërie të madhe, sepse këtu jemi pa alternativës. Pse shtroni pak më ndryshe? A do ketë ky vend opozit të vërtet apo fasad opozit? Këtu është themelorja. A do ketë po? Por ne me 14 maj rivendosim pluralizmin. Ne me 14 maj bëjmë bilancin e të gjithë procesit zgjedhor nga janari gjerë sot çdo gjë dhe ne mbrojmë votën e shqiptarëve. Okej. Okay. Do të shohim. Kjo tjetë e sigurt, tjetë sigur shqiptar. Unë besoj se shqiptar do votojnë, unë besoj se miqtë e shqiptarëve në Europë, por dhe në Amerikë, okay. Edhe në Amerikë, nuk marru individ të caktuar kështu, por absolutisht janë që të votojnë, urdhoni, merri ndryshimin që ndodhi para disa muajsh, dilte bënte thirrje haptas, mos votoni kështu e kështu, ky tjetër eri, tha, po tha, ky tha për ne është ngrata, po shqiptarët votojnë atë që duan dhe ne do njohim atë, se kjo është normale, okay. Am tha, po jo. Megjithse kemi të bëjmë në kushtet e një të majte amerikane, e cila në një mënyrë ose një tjetër përpiqet të kundër forcave të djatha me nëpërmjet Sorosit, nëpërmjet të tjerëve, jo vetëm Sorosit, kjo është komplekse tani, janë ajo kjo vizja OUK, këta që janë, Jo, jemi në fund. Okej, me sa kuptova, pra në 15 maj Partia Demokratike dhe ju do bëni një bilanc. Nuk ka largim. Vot besim. Dhe mos bindje civile në rast se... Jo, vot besim ka. Vot besim. Ajo është shkruar statut, siç është, nuk ka, ike unë. Okay. Do të respektoj statutin një për një, do të kenë antarët, por jam i bindur një gjë, ka, është arritë, jo pak, duhet arritë më shumë. Po është arritë jo pak, të dishë. Është... E qartë. Suksese, do testohet gjithsesi në 14 maj se sa është arritur. Zoti Berisha, ju uroj sukses. Me 14 maj, ne inaugurojmë Belin Kliçin me 15. Kryetar bashkije. Luciano Boçin, Bars Pahin, Iglicarën, Ledina Aljollin, dhe në Lushnë, edhe Bars Pahin. Ne kemi kandidat të shkëlqyrë në Vlorë, në Sarmë, okay. Vërteta është që në një herë garë në të shëndetshme nuk kam bërë. Se sa kjo? Jo, kandidat të shkëlqyrë. Dakor. Sot paraqita një zonjë ajo, 20 e sa vite në bankë, një pedagoge e shkëlqyrë, njëri me një CV të mrekullueshëm. E keni fjalën për kryetaren e prenjasit, e kuptova. Okej.